qytetar të Republikës së Kosovës. Adresa e vetme e raportimit të keshpërdorimit të votës është Policia Kosovës dhe Prokurori i Shtetit. Të gjitha informacionet dhe postimet të rreshme do të jenë subjekt i hetimit preliminar nga Prokurori i Shtetit. Prokurori i Shtetit siguron qytetar të Republikës së Kosovës se do të jeti pa kompromis ndaj të gjitha atyre që cenojnë votën e lirë të qytetarit.